Veprat e apostujve, kapitulli 13. Por në kishën në Antiokis ishin disa profete mësues, Barnaba dhe Simeoni, i quajtur Niger dhe Luci nga Kirena, Manaeni, që ishte rritur bashkë me Herodin tetrar dhe Sauli. Dhe, ndërsa po kryenin shërbesën e Zotit dhe agjëronin, Fryma e Shenjtë tha: "Mindani veç Barnabën dhe Saulin për veprën për të cilën i kanë thirrur." Atëherë, pas e agjëruan e u lutën, vrunduar mbi ta dhe i nisën. Këta pra, të dërguar nga Fryma e Shenjtë, zbritën në Seleuki dhe që andej lundruan për në Qipro. Dhe, kur arritën në Salamin, shpallën fjalën e Perëndisë në sinagogat e judenëve, dhe kishin edhe gjonin si ndihmës. Pastaj, mbas e përshkuan ishullin deri në Pafo, gjetën aty një magjistar, një profet të rrem jude me emër Bar Jezus, i cili ishte me prokonsullin Serj Pal, burr i mençur. Ky thirri pranë vetes Barnabën dhe Saulin dhe kërkoi të dëgjonte fjalën e Perëndisë, por Elimas, magjistari, sepse kështu përfet emri i tij, u kundërshtoi, duke kërkuar ta largoj prokonsullin nga besimi. Por Sauli, i quajtur edhe Pal, i mbushur me Frymën e Shenjtë, i nguli syt mbi të dhe tha: "O njeri i mbushur me çdo mashtrim dhe çdo faligësie, bir i djallit, armik i çdo drejtësie, a nuk do të heqësh dorë nga shtrembërimi i rrugëve të drejta të Zotit? Dhe tani, ja, dora e Zotit është mbi ty, dhe do të jesh i verbër e nuk do ta shohësh diellin për një farë kohe." Menjëherë ra mbi të mjegull dhe terr, dhe ai shkonte rreth e qark duke kërkuar dikë që ta mbante për dorë. Atëherë prokonsulli, kur pa çfarë kishte ndodhur, besoi, i habitur nga doktrina e Zotit. Dhe Pali dhe ata rreth tij u nisën nga Anija nga Pafo dhe arritën në Berg të Pamfilis. Por gjoni u nda prej tyre dhe u kthye në Jeruzalem. Ata pra, duke vazhduar rrugën nga Perga, arritën Antioki të Pisidis, dhe si hynë në sinagogë ditën e Shabatit, ulën. Dhe pas leximit të ligjit dhe të profetëve, klerët e sinagogës u dërguan atyre për të thënë: "Burra vëllezër, nëse keni ndonjë fjalë këshilluese për popullin, ja thoni." Atëherë Pali u ngrit dhe mbasi bëri shenjë me dorë, tha: "O burra Izraelit dhe ju, që druani Perëndin, dëgjoni. Perëndia i këtij populli të Izraelit i zgjodhi etrit tan dhe ngriti lart popullin gjatë qëndrimit në tokën e Egjiptit. Dhe me kratë ngritur, i nxori ata që andej. Dhe për afro 40 vjet, ndroi mënyrën e tyre në shtetëtir. Dhe si shkatërroi 7 kombe në tokën e Kananit, u andau atyre me shor tokën e tyre. Dhe pastaj, për afro 450 vjet, u dha gjyqtar deri te profeti Samuel. Dhe që nga ajo kohë ata kërkuan mbret. Dhe Perëndia u dha atyre Saulin, birin e Kisit, një burr nga fisi Benjaminit, për 40 vjet. Dhe si e hoqi atë, ngriti atyre për mbret Davidin, për të cilin edhe dëshmojnë duke thënë: "Gjeta Davidin, birin e Jeseut, burr sipas zemrës sime, i cili do të bëjë të gjitha vullnetet e mia." Prefare se këtij, Perëndia, sipas premtimit të vet, i ngriti Izraelit shpëtimtarin Jezus. Para ardhjes së tij, Gjoni predikoi pagëzim pendimi për gjithë popullin e Izraelit. Dhe kur Gjoni po e përfundonte misionin e tij, tha: "Cili pandeni se jam unë? Unë nuk jam Krishti, por ja, pas me e vjen një, të cilit unë nuk jam identizit sandalet e këmbëve. Burra dhe lezër, bitë pasarësve të Abrahamit dhe Atamit disjush, që druan Perëndin, juve ju është dërguar fjala e këtij shpëtimi." Sepse banonët e Jeruzalemit dhe krerët e tyre, duke mos e njohur këtë Jezus, duke i gjykuar, kanë përmbushur zërat e profetëve, që lexojnë çdo Shabat. Dhe, ndonëse nuk i gjetën asnjë faqe të meritonte vdekjen, i kërkuan Pilatit që të vritet. Dhe mbasi u kryen të gjitha ato që ishin shkruar për të, e zbritën nga druri dhe e vunë në varr. Por Perëndia ringjalli për së vdekurish. Dhe ajo pa shumë ditë nga ata, që ishin gjitur me të nga Galilea në Jeruzalem, të cilët tani janë dëshmitar të tij para popullit. Dhe ne po ju shpallim lajmin e mirë për premtimin që ju bë etërve, se Perëndia këtë e përmbushi për ne, mbi të tyre, duke ringjallur Jezusin, ashtu si edhe shkruar në Psalmin e dytë: "Ti je biri im, sot mu linde." Por se ka ringjallur për së vdekurish për të mos e kthyer më në kalbje, ka thënë kështu: "Do t'ju jap besën e shenjtë që i dhash Davidit." Por këtë ai thot edhe në një psalm tjetër: "Nuk do të lejosh që i shenjtë yt të shoh kalbje." Sepse Davidi, duke shërbyer këshillit të Perëndisë në brezin e tij, vdiqte u bashkua me jetrit e vet dhe pa kalbje. Por ai, që ringjalli Perëndia, nuk pa kalbje. Le ta dini, pra, o burra vëllëzër, se nëpërmjet tij ju shpallet falja e mëkateve. Dhe prej të gjithave që ju, nëpërmjet ligjit të Mojsiut, nuk mund të drejtësoheshit, në të çdo njerëz që beson është i drejtësuar. Vini re, pra, që të mos ju ndodh ajo që është thënë në profetët: "Shikoni, o përbuzës, dhe mrekullohuni dhe do të zhdukeni, sepse unë po kryej një vepër në ditët tuaja, një vepër të cilën ju nuk do ta besonit, po t'ua tregonte dikush." Dhe duke dalë nga sinagoga judenëve, kombet u lutën që Shabatin e ardhshëm t'u thoshin atyre këto fjalë. Dhe mbasi mbledhja u shpërnda, shumë nga judenët nga prozelitët e Perëndishëm i ndiqnin Palin dhe Barnabën, të cilët duke folur atyre i bindën të ngulmojnë në hirin e Perëndisë. Shabatin tjetër, gati gjithë qyteti,
umblodh për të dëgjuar fjalën e Perëndis. Por judejt, duke parë turmën, umbushën me smirë dhe fisin kundërthënieve të Palit, duke kundërshtuar dhe duke blasfemuar. Atëherë Pali dhe Barnaba, duke folur çiltas, thanë: "Ishte nevojshme që fjala e Perëndis ju shpallë ju më së pari. Por, nga që ju e hidhni poshtë dhe nuk e çmoni veten të dëm për jetën e përjetshme, ja, ne po u drejtohemi kombeve, sepse kështu na ka urdhëruar Zoti, të vura si dritë të kombeve, që ti të jesh pëtim deri në skajin e dheut." Edhe kombet, kur dëgjuan, u gëzuan dhe lëvdonin fjalën e Zotit, dhe të gjithë sa ishin të caktuar për jetën e përjetshme, besuan. Dhe fjala e Zotit përhapi në mbarat të vend. Por judenti nxitën disa gra të perëndishme të shtresës së lartë, si dhe parinë e qytetit, dhe ngjallën një përndjekje kundër Palit dhe Barnabës, dhe i dëbuan jashtë kufive të tyre. Atëherë ata, pasi shkundën plurin e këmbëve të tyre kundër tyre, erdhën në ikon. Dhe dishepujt mbusheshin me gëzim dhe me frymën e shenjtë. Veprat e Apostujve, kapitulli 14. Ndodhi që edhe në ikon, ata në sinagogën e judenjve dhe folën në mënyrë të atill, sa një turmë e madhe judenjsh dhe grekësh besuan. Por judenjtë që nuk besuan i nxitën dhe ja caruan shpirtrat e kombeve kundër vëllezërve. Ata pra, qëndruan shumë kohë atje, duke folur lirisht për Zotin, i cili jepte dëshmi fjalës së hirit të tij, duke lejuar që me anë të duarve të tyre të bëheshin shenja dhe mrekullira. Por popullsia e qytetit u nda. Disa ishin me judenjtë dhe disa me apostujt. Por kur u bën një urvatje nga ana e kombeve dhe judenjve me krerët e tyre për t'i kishë trajtuar apostujt dhe për t'i vrarë me gur, ata i morën vesh dhe ikën në qytetet e Likaonis, në Listra dhe në Derbë dhe në krainën përreth. Dhe atje vazhduan të evangjelizonin. Dhe në Listra ishte një burrë me këmbë të paralizuara, që rrinte gjithnjë ndenjur dhe nuk ishte ecur kurrë, sepse ishte sakaqë nga barku i Sëmës. Ky e dëgjoi Palin duke folur, i cili nguri sy mbi të, dhe pasi ai kishte besim për të shpëtuar, dhe tha me zë të lartë: "Ngriu drejtë në këmbë." Dhe hovi lart dhe nisi të ecë. Turma, kur pa që kishte bërë Pali, e ngriti zërin duke thënë në gjuhën Likaonike: "Perëndit u bën të ngjashëm me njerëzit dhe zbritën ndër ne." Dhe e quanin Barnabën Jupiter dhe Palin Merkur, sepse ai ishte i pari në fjalë. Atëherë prifti Jupiterit, që kishte tempullin në hyrjet e qytetit të tyre, solli dema dhe kurora pranë portave dhe donte të flijonte bashkë me turmën. Por apostujt Barnaba dhe Pal, kur dëgjuan këtë, rrisën rrobat e tyre dhe u turrën brenda në turm, duke bërtitur e duke thënë: "O burra, çe bëni këtë? Edhe ne jemi njerëz me të njëjtat ndjenja si ju, dhe po ju shpallim lajmin e mirë, që ju nga këto gjëra të kota të ktheni te Perëndia i gjallë, që ka bërë qiellin dhe dheun dhe drejtin dhe gjithçka në ta." Në brezat që shkuan, ai la të gjitha kombet të ndjekin rrugët e tyre, por nuk e la veten e vet pa dëshmi, duke bërë mirë, duke na dhënë shira prej qiellit dhe stinë të fryçme, dhe duke i mbushur zemrat tona me ushqim dhe gëzim. Dhe duke thënë këto gjëra, mezi ndaluan turmat që të mos u bënin flijim. Por në atë kohë erdhën një udhëtar nga Antiokia dhe nga Ikoni, dhe si ambushën mendjen turmës dhe si e vran me gur Palin, duke menduar se diq e troqën zvarro jashtë qytetit. Por kur dishepujt u ndonën rreth tij, u ngrit dhe hyri në qytet. Dhe të nesër më ndoli me Barnabën për në Derbë. Dhe mbasi u ngjillizuan atë qytet dhe bën shumë dishepuj, u kthyen në Listra, Ikon dhe Antioki, duke forcuar shpirtrat e dishepujve dhe duke nxitur që të qëndrojnë në besim dhe duke thënë se me shumë mundime duhet të hyjnë në mbretërinë e Perëndisë. Dhe mbasi u caktuan atyre pleqsh sipas kishave, u lutën me agjërime, ja lanë Zotit në të cilin kishin besuar. Dhe mbasi e përshkuan Pisidin, erdhën në Pamfili. Dhe mbasi e shpallën fjalën në Perg, zbritën në Atali. Dhe që andej lundruan për në Antioki, prej nga ishin dorëzuar hirit të Perëndisë për të bërë veprën që kishin përmbushur. Por si mbërritën, lodhën kishën dhe treguan të gjitha sa bëri Perëndia me anë të tyre, dhe si u kishte hapur kombeve derën e besimit. Dhe ndenjën atje me dishepujt një kohë jo të shkurtër. Veprat e Apostujve, kapitulli 15. Dhe disa, që zbritën nga Judea, mësonin vëllezërit: "Nëse nuk rrethpriteni sipas rritit të Mojsiut, nuk mund të shpëtoheni." Duke qenë se u bë një grindje jo e vogël dhe një diskutim nga ana e Palit dhe Barnabës me ata, u caktua që Pali, Barnaba dhe disa të tjerë nga ata të ngjiten në Jeruzalem tek apostujt dhe të pleqësh për këtë çështje. Ata pra, si u përcollën nga kisha, kaluan nëpër Fenikë dhe Samari, duke treguar kthimin e kombeve dhe duke u sjellë gëzim të madh gjithë vëllezërve. Dhe kur arritën në Jeruzalem, u pritën nga kisha, nga apostujt dhe nga pleqshit dhe treguan për gjithsa Perëndia kishte bërë me anën e tyre. Por u ngritën disa nga sekti fariseinëve, që kishin besuar dhe thanë: "Duan rrethprerë ata dhe të urdhërohen të mbajnë ligjin e Mojsiut." Atëherë apostujt e pleqsht u mblodhën për ta shqyrtuar këtë çështje. Dhe si u bë një diskutim i madh, Pietri u çua dhe u tha atyre: "Burra vëllezër, ju e dini se që në kohët e para Perëndia midis nesh më zgjodhi mua, që me anë të gojës sime kombe të dëgjojnë fjalën e Ungjillit dhe të besojnë. Perëndia, që njeh zemrat, u dha dëshmi atyre, duke dhënë atyre frymën e shenjtë, sikurse edhe neve. Dhe ai nuk bëri asnjë dallim midis nesh dhe atyre,
duke i pastruar zemrat e tyre me anë të besimit. Tani, pra, pse të ndoni Perëndin, duke dhënë biçafën e dishepujve një zgjedh, që as etrit tan e as ne nuk mund ta mbajmë? Por ne besojmë se do të shpëtohemi me anë të hirit të Zotit Jezu Krisht, dhe në të njëjtën mënyrë edhe ata. Atëherë gjithë turma heshti dhe dëgjonte Barnabën dhe Palin, që tregonin sa shenja mrekullira kishte bërë Perëndia me anë të tyre ndërkombe. Dhe si heshtën ata, Jakobi u përgjigj duke thënë: "Burra vëllezër, më dëgjoni. Simoni ka treguar si ka vizituar për herë të parë Perëndia kombet, që të marrë prej tyre një popull për emrin e tij." Dhe me këtë pajtojmë fjalët e profetëve, sikundër është shkruar: "Pas këtyre do të kthehem dhe do ta rindërtoj tabernakulin e Davidit, që është rrëzuar, do t'i rindërtoj gërmadhat e tij dhe do ta ngrej përsëri, që njerëzit e tjerë të gjithë kombet mbi të cilët rrjet emri im, të kërkojnë Zotin, thot Zoti, që i bën të gjitha këto. Që nga përjetësia janë të njohura Perëndisë të gjitha veprat e tij. Prandaj unë gjykoj që të mos i bezdisim ata nga kombet që kthehen te Perëndia, por të shkruhet atyre që të heqin dorë nga ndotjet e idhujve, nga kurvëria, nga mbytura dhe nga gjaku. Sepse Mojsiu që nga kohë të lashta ka njerëz të cilët në çdo qytet e predikojnë atë, duke qenë i lexuar çdo shabat në sinagoga. Atëherë u duke mirë apostujve dhe pleqshve, me gjithë kishën të dërgojnë në Antioki, me Palin dhe Barnabën, disa burra të zgjedhur nga ata, Judën, mbi quajtur Barsaba, dhe Silën, burra udhëheqës ndër vëllezërit, duke shkruar me dorën e tyre këtë: "Apostujt, pleqshit dhe vëllezërit, vëllezërve nga kombet që janë në Antioki, Siri dhe Kiliki, përshëndetje." Duke qenë se morën vesh se disa që erdhën prej nesh, por të cilëve ne nuk u kishim dhënë asnjë porosi, ju kanë shqetësuar me fjalë, duke trazuar shpirtrat tuaj, duke thënë se ju duhet të rrethpriteni dhe të mbani ligjin, na u duke mirë neve, si u bën me një mendje të vetme, të zgjedhim disa burra dhe t'i dërgojmë te ju bashkë me të dashurit tan, Barnaba dhe Pal, njerëz që kanë përkushtuar jetën e tyre për emrin e Zotit ton Jezu Krisht. Kemi dërguar pra Judën dhe Silën. Edhe ata do t'ju tregojnë me gojë të njëjta gjëra. Sepse u duk mirë frymës së shenjtë dhe neve që të mos ju ngarkojmë asnjë barr tjetër përveç këtyre të nevojshmeve, që ju të ishin dorë nga e flijuara idhujve, nga gjaku, nga mbytura dhe nga kurvëria. Do të bëni mirë të ruheni nga këto. Qofshi mirë. Ata pra, si u ndan, erdhën në Antioki dhe si mblodhën turmën, e dorëzuan letrën. Dhe ata, mbasi e lexuan, u gëzuan për ngushëllimin. Dhe Juda e Sila, që ishin edhe ata profet, me shumë fjalë nxitën vëllezërit dhe i forcuan. Si ndenjen atje ca kohë, u dërguan prapë me paqëtim nga vëllezërit e kapostujt, por Silës ju duk mirë të mbetej aty. Edhe Pali e Barnaba qëndruan në Antioki, duke mësuar dhe duke shpallur me shumë të tjerë fjalën e Zotit. Pas disa ditësh Pali tha Barnabës: "Le të kthehemi të shohim vëllezërit tanë në çdo qytet, ku kemi shpallur fjalën e Zotit për të parë si janë." Dhe Barnaba donte të merrte me vete Gjonin, të quajtur Mark, por Pali vlerësonte se nuk duhej marrë me vete ai, që ishte ndarë prej tyre në Pamfili dhe nuk ishte shkuar me ata në vepër. Atëherë lindi një grindje sa që ata ndanë njëri nga tjetri, dhe Barnaba, si mori Markun, lundroi për në Kipro. Por Pali zgjodhi Silën dhe Unis, pasi vëllezërit ja dorëzuan hirit të Perëndisë, dhe përshkoi Sirin dhe Kilikin, duke forcuar kishat. Veprat e apostujve, kapitulli 16. Dhe arriti në Derbë dhe në Listra, dhe ja ati ishte një dishepull me emër Timote, biri një gruaje judese besimtare dhe një ati grek, për të cilin jepin dëshmi të mirë vëllezërit e Listrës dhe të Ikonit. Pali deshi që të dilte me të. Kështu e mori, e rrethprerur për shkak të judejve që ishin ato vende, sepse të gjithë e dinin se Jati ishte grek. Dhe duke kaluar nëpër qytete, i urdhëronin ata të zbatonin vendimet e vendosura nga apostujt dhe nga pleqshët në Jeruzalem. Kishat pra po forcoheshin në besim dhe rriteshin në numër për ditë. Kur po kalonin nëpër Frigji dhe në krainën e Galatisë, u penguan nga fryma e shenjtë që të shpallin fjalën në Azi. Si arritën drejt Misisisë, ata tentuan të shkonin në Bitini, por fryma nuk i lejoi. Kështu, si e përshkuan misin, zbritën në Troas. Dhe gjatë natës Palit ju shfaq një vegim, i qëndronte para një burr Maqedonas, që i lutej dhe i thoshte: "Kalon në Maqedoni dhe na ndihmo." Dhe si e pa vegimin, kërkua më njëherë të shkojnë në Maqedoni, të bindur se Zoti na kishte thirrur që t'u shpallim atyre Ungjillin. Prandaj, duke lundruar nga Troasi, u drejtuan për në Samotrak dhe të nesërmen në Neapolis, dhe prejandej në Filipi, që është qyteti i parë i asaj anë të Maqedonisë dhe koloni romake. Dhe ndenjëm disa ditë në atë qytet. Ditën e Shabatit, dolëm jashtë qytetit pranë lumit, ku ishte vendi i zakonshëm për lutje. Dhe si ulëm, u folëm grave që ishin mbledhur atje. Dhe një grua, me emër Lidia, që ishte tregtare të purpurtash, nga qyteti Tiatirës, dhe që adhuronte Perëndin, po dëgjonte. Dhe Zoti hapi zemrën për të dëgjuar ato që thoshte Pali. Dhe si ajo u pagëzuar me shtëpinë e saj, na lut duke thënë: "Në qoftë se më keni gjykuar se jam besimtar ndaj Zotit, hyni në shtëpinë time dhe rrini." Dhe na detyroi të pranojmë. Dhe ndodhi që kur përshkonin për lutje, na doli para një shëbetore e re, që kishte një frymë falli, e cila
duke u treguar fati njerëzve usitë e shumë fitime zotërinjve të saj. Ajo u vutë ndjek palin dhe ne dhe bërtiste duke thanë, të ta njerëz janë shërbëtor të Perëndis më të lartë dhe në shpalin u dhe në shpëtimit, dhe të ta jo e bëri shumë ditë, por pali, i rënduar, u këthë dhe i tha frymës, të urdhëroj në emër të Jezu Krishtit të dalësh prej saj, dhe fryma doli që në atë orë. Por të zotët e saj, kur pan se humbi shpresa e fitimit të tyre, i kapën palin dhe silën dhe i të roqën të sheshit tregut për para arkondve. Dhe, si u apareqitën pretorve, thanë, të ta njerëz që janë judejnë e turbulojnë qytetin tonë dhe predikojnë zakone që për ne, që jemi romak, nuk është e lishme t'i pranojmë dhe t'i bëjmë. Atëherë turma u lëshua gjitha bashkë kundër tyre, dhe pretorët u agrisën robat dhe urdhëruan t'i rrahin me shkopi. Dhe si i rrahën me shumë goditje, i futën në burg duke urdhëruar rektarin e burgut t'i ruaj me kujdes. Ky, si mori një urdhër të tillë, i futi në pjesën më të brendshme të burgut dhe u ashtrëngoi këmbët në dru. Por aty nga mesnata pali dhe Sila, po luteshin dhe i këndonin himne Perëndis, dhe të burgosurit i dëgjonin. Por befas u bën një tërmet i madh, saqë u tundën themelet e burgut, dhe më njëherë u hapën të gjitha dyert dhe të gjithëve ju zihnën prangat. Lojtari i burgut, kur u zgjua dhe pa dyert e burgut të hapura, ndori shpatën dhe donte të biste veten, duke menduar se të burgosurit kishin ikur. Por pali thirri me zë të lartë duke thanë, mos i bëj ndonjë të keqe vetes, sepse të gjithë jemi këtu. Atëherë ai kërkoi dritë, u turr brenda dhe duke dritur i tëri u ra ndërkënd palit dhe Silës. Pastaj i priu jashtë dhe tha: "Zotërin, ç'duhet të bëj unë që të shpëtohem?" Dhe ata i thanë: "Beson në Zotin Jezu Krisht dhe do të shpëtohesh ti dhe shtëpia jote." Pastaj ata i folën fjalën e Zotit atij dhe gjithë atyre që ishin në shtëpinë e tij. Dhe ai mori që në atë orë të natës dhe u alau plagët. Dhe ai dhe të gjithë të tij u pagzuan më njëherë. Dhe si ngjiti në shtëpinë e tij, u ashtroi tryezën dhe u ngazëllua me gjithë shtëpinë e tij që kishte besuar në Perëndin. Kur u gdhi, pretorët dërguan liktorët, i thonë rojtarit: "Lëri të lirë ata njerëz." Dhe rojtari i burgut i tregoi palit këto fjalë: "Pretorët kanë dërguar fjalë që të liroheni. Dilni pra dhe shkoni në paqe." Por pali u tha atyre: "Mbasi na kanë rrahur botërisht pa qenë të dënuar në gjyq, ne që jemi qytetar romak, na futën në burg dhe tani na nxjerrin fshehurazi?" "Jo, kurse si. E të vinë vetë ata të nxjerrin jashtë." Dhe liktorët u atreguan këto fjalë pretorëve, dhe ata u friksuan kur dëgjuan se ishin qytetar romak. Atëherë erdhan dhe i lusnin, dhe si nxorën u kërkonin që të dilnin nga qyteti. Dhe ata, si dolën nga burgu, hynë në shtëpinë e Lidias dhe kur pan vëllezrit, ngushëlluan dhe ikën. Veprat e Apostujve, kapitulli 17. Dhe si kishin kaluar nëpër Amfipoli dhe nëpër Apoloni, erdhën në Thesaloniki, ku ishte sinagoga judejve. Dhe pali, si pas zakonit të ti, hyri tek ata dhe tri shabate me radhë fliste me ata për shkrimeve, duke u hapur atyre dhe duke u treguar se Krishti duhet të vuante dhe të ringjallë prej së vdekurish dhe duke thënë: "Ky Jezusi, që unë ju shpall, është Krishti." Disa nga ata u bindën dhe u bashkuan me palin dhe Silën, si dhe një numër i madh grekësh të perëndishëm dhe jo pak gra nga shtresa e lartë. Por judejnët, të cilët nuk u bindën, patën smirë dhe morën me vete disa njerëz të këqij nga ata të rrugëve të tregut dhe, si mblodhën një turm, e bën rëmuj qytetin. Edhe sulmuan shtëpinë e Jasonit dhe i kërkonin ata për t'i nxjerrë përpara popullit. Por mbasi nuk i gjetën, e hoqën zvarr Jasonin dhe disa vëllezër përpara të parëve të qytetit, duke thirrur: "Ata që kanë bërë rëmuj botën, kanë ardhur edhe këtu." Dhe Jasoni këta i priti. Të gjithë këta veprojnë kundër urdhëresave të Cezarit, duke thënë se është një mbret tjetër, Jezusi. Edhe turbulluan popullin dhe të parët e qytetit, që dëgjonin këto gjëra. Dhe ata, si morën një dorëzani nga Jasoni dhe nga të tjerët, i lëshuan. Por vëllezërit më njëherë natën dërguan palin dhe Silën për në Bereja, të cilët, sapo arritën atje, shkuan në sinagogën e judejve. Por këta ishin më fisnik se ata të Thesalonikit dhe e pranuan fjalën me gatishmëri të madhe, duke shqyrtuar çdo ditë shkrimet nëse këto gjëra ishin ashtu. Shumë veta pra nga ata besuan, si nga gratë fisnike greke, edhe nga burrat jo pak. Por kur judejnët e Thesalonikut morën vesh se fjala e Perëndis ishte shpallur nga pali edhe në Berea, erdhën edhe atje dhe turbulluan turmën. Atëherë vëllezërit të dërguan më njëherë palin që të shkojnë në drejtinë të detit, por Sila dhe Timoteu mbetën atje. Ata, që i prinin palit, e çuan deri në Athinë, dhe si morën porosi për Silën dhe Timoteun që të arrinë sa më parë tek ai, u nisën. Ndërsa pali po i priste në Athinë, po i zgjente fryma për brenda, kur pa qytetin plot me idhuj. Ai pra, po diskutonte në sinagogë me judejnët me njerëz të perëndishëm, dhe çdo ditë në sheshin e tregut me ata që qëllonin aty. Pastaj disa filozofë nga epikureanët dhe stoikët u ndeshën me të. Dhe disa thoshin: "Vall, çdo të thotë ky llafazan." Dhe të tjerë thoshin: "Ai duket se është një kasnec i perëndive të huaja, sepse u shpall atyre Jezusin dhe ringjalljen." Dhe zun dhe çuan në Areopag, duke thënë:
a mund ta marrim vesh që është kjo doktrinë e re për të cilën ti flet? Sepse ti sjell disa gjëra të huaja në veshët tanë, prandaj duam të dim që kuptim kanë ato. Atëherë gjitha finasit dhe të huajt që banonin atje, nuk bënin gjë tjetër veç se të tregonin ose të dëgjonin ndonjë fjalë më të re. Atëherë Pali, duke qëndruar në mes të Areopagut, tha: "O burra Athinas, unë shoh se në të gjitha gjërat ju jeni shumë fetar, sepse duke ecur e duke vënë re objektet e kultit tuaj, gjeta dhe një altar mbi të cilin është shkruar: Perëndis së panjohur. Atë pra që ju e adhuroni pa e njohur, unë po ju a shpall. Perëndia, që bëri botën dhe të gjitha që janë në të, duke qenë Zoti i qiellit dhe i tokës, nuk banon në tempuj të bërë nga duart e njerëzit, dhe as shërbehet nga duart e njerëzve, sikur të kishte nevojë për ndonjë gjë, sepse ai u jep të gjithë jetë, frymëmarrje dhe gjithçka. Dhe ai ka bërë nga një gjak i vetëm çdo komb njerëzish, që të banojnë në mbarfaqen e dheut dhe paracaktoi korat me radhë dhe kufit e banimit të tyre, që të kërkojnë Zotin, mbase mund ta prekin edhe ta gjejnë, ndonse ai nuk është larg nga secili prej nesh. Sepse në të ne jetojmë, lëvizim dhe jemi, sikurse kanë thënë edhe disa nga poetët tuaj, sepse jemi edhe ne pasardhës të Tij. Duke qenë pra se ne jemi pasardhës të Perëndis, nuk duhet të mendojmë që natyra e perëndishme është e gjashme me ar ose me argjend, ose me gur, të latuar me mjeshtëri e shpige njeriu. Perëndia pra, duke mos vënë re korat e padijes, tani urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen. Sepse ai ka caktuar një ditë në të cilën do të gjykojë me drejtësi botën, në anë të një burri të cilin ai e ka caktuar. Dhe për këtë u ka dhënë të gjithëve një provë të sigurt, duke ringjallur prej së vdekurish. Por si dëgjuan për ringjalljen të vdekurve, disa e përqeshën dhe të tjerë thoshin: "Do të dëgjojmë përsëri për këtë gjë." Dhe kështu Pali doli nga mesi i tyre. Por disa ju ngjitën pas dhe besuan, ndër këta edhe Dionis, Areopagiti, dhe një grua që quhej Damaris, dhe ca të tjerë bashkë me ta. Veprat e Apostujve, kapitulli 18. Por pas këtyre, Pali u nisi nga Athina dhe erdhi në Korint. Dhe si gjeti një farë judeu, me emër Aquila, me origjinë nga Ponti, i ardhur ishtas nga Italia dhe gruan e tij Priskilën, sepse Klaudi kishte urdhëruar që të gjithë juden të largohen nga Roma, shkoi tek ata. Dhe, duke qenë se kishin të njëjtën mjeshtëri, qëndroi me ta dhe punonte, se mjeshtëria e tyre ishte të donin çadra. Por çdo shabat mësonte në sinagogë dhe binte juden dhe grek. Por kur Sila dhe Timoteu zbritën nga Maqedonia, Pali shtyën nga fryma për të dëshmuar judenve se Jezusi ishte Krishti. Por, duke qenë se ata kundërshtonin dhe blasfemonin, ai shkundi rroba dhe u tha atyre: "Gjaku juaj qoftë mbi kokën tuaj, unë jam i pastër. Që tani e tutje do të shkoj te kombet." Dhe mbasi u largua prej andej, erdhi në shtëpinë një farë njeriu me emër Jus, i cili adhuronte Perëndin dhe kishte shtëpinë ngjitur me sinagogën. Dhe Krispi, kreu i sinagogës, besoi te Zoti me gjithë shtëpinë e tij. Edhe shumë nga korintasit, duke dëgjuar Palin, besuan dhe u pagëzuan. Por një natë Zoti tha Palin në vegim: "Mos ki frikë, por fol dhe mos hesht, sepse unë jam me ty dhe askush nuk do të vër dorë mbi ty që të bëj keq, sepse unë kam një popull të madh në këtë qytet." Dhe ndenjë atje një vit e 6 muaj, duke mësuar ndër ta fjalën e Perëndis. Dhe kur Galioni ishte prokonsul i Akais, judenjtë u ngritën me një mendje të vetme kundër Palit dhe e çuan në selinë e gjykatës, duke thënë: "Ky u ambush mendje njerëzve të adhurojnë Perëndin në kundërshtim me ligjin." Dhe kur Pali donte të hapte gojën, Galioni u tha judenjve: "O do që puna për ndonjë padrejtësi ose keqbërje, o judenj, do t'ju dëgjoja me durim, sipas arsyes. Por nëse janë çështje për fjalë dhe për emra dhe ligjin tuaj, shikojeni ju vetë, sepse unë nuk dua të jem gjykatës i këtyre gjërave." Dhe i përzuri ata nga selia gjykatës. Atëherë të gjithë grekët zunë sostenin, kreun e sinagogës dhe rrahën përpara selisë së gjykatës. Por Galioni nuk donte t'ia dinte fare për këto gjëra. Dhe Pali vazhdoi atje edhe shumë ditë, u përshëndosh me vëllezrit dhe lundroi për nësiri me Priskilën dhe Akuilën, pasi qefi kokën në Kenkrea, sepse kishte bërë një premtim solemn. Dhe arritën në Efes dhe ata i la aty, po vetë hyri në sinagogë dhe diskutoi me judenjtë. Ata ju lutën të rrinte me ta më gjatë, por ai nuk pranoi. Por u nda prej tyre duke thënë: "Më duhet, gjithsesi, ta bëj festën e ardhshme në Jeruzalem, por në dashtë Perëndia, do të kthehem përsëri te ju." Dhe lundroi nga Efesi. Dhe si zbarkoi në Cezare, u ngjit në Jeruzalem dhe si përshëndeti kishën, zbritën në Antioki. Dhe si qëndroi atje ca kohë, u nis dhe përshkoi me radh krainën e Galatisë dhe Frigjinë, duke forcuar gjithë dishepujt. Por një farë judeu, me emër Apollo, me origjinë nga Aleksandria, njëri orator, i fuqishëm me shkrime, erdhi në Efes. Ky kishte mësuar udhën e Zotit dhe i zjarrte në frym, fliste dhe mësonte me saktësi gjërat e Zotit, por njihte vetëm pagëzimin e gjonit. Ky filloi të flasë lirisht në sinagogë, dhe kur e dëgjuan Akuila dhe Priskila, e morën me vete dhe ja shtjelluan më sakt udhën e Perëndisë. Dhe mbasi ai donte të shkonte në Akaj, vëllezërit i dhanë zemër dhe u shkruan dishepujve që ta prisnin. Si arriti atje, ai ndihmoi shumë ata,
që kishin besuar me anë të hirit, sepse i kundështon të botërisht në mënyrë të goditur i dent, duke treguar me anë të shkrimeve se Jezusi është Krishti. Veprat e apostujve, kapitulli 19. Vendodhi që, ndërsa Apollo ishte në Korint, Pali, mbasi shkoi në zonat më të larta, arriti në Efes dhe, si gjeti disa ditë shepuj, u tha atyre: "A i keni marrë frymën e shenjtë kur u bët besimtar?" Por ata i thanë: "Ne as që kemi dëgjuar se paska frymë të shenjtë." Dhe ai u tha atyre: "Në çfarë pra u pagëzuat?" Por ata i thanë: "Në pagëzimin e Gjonit." Atëherë Pali tha: "Gjoni pagëzoi pagëzim pendimi, duke thënë popullit të besonin atë që do të vinte pas tij, domethënë Jezu Krishtin." Dhe ata, si dëgjuan, u pagëzuan në emër të Zotit Jezus. Dhe kur Pali vuri duart mbi ta, fryma e shenjtë zbriti mbi ta dhe ata folën në gjuhë të tjera dhe profetizuan. Dhe gjithsej ishin rreth 12 burra. Dhe si hyri në sinagogë, u foli lirisht njerëzve 3 muaj me radhë, duke diskutuar dhe duke i bindur për gjërat e mbretërisë së Perëndisë. Por duke qenë se disa ngurtësoheshin dhe nuk besonin dhe flisnin keq për udhën përpara turmës, ai u largua prej tyre, i ndau dishepujt dhe çdo ditë fliste në shkollën e një far Tirani. Dhe kjo vazhdoi 2 vjet me radhë, kështu që të gjithë banorët e Azis, judenj dhe grek, e dëgjuan fjalën e Zotit Jezus. Dhe Perëndia bënte mrekullira të jashtëzakonshme në anë të duarve të Palit, aq sa mbi të sëmurët cilin rizë dhe përparse, që kishin qenë mbi trupin e tij, dhe sëmundjet largoheshin prej tyre dhe frymrat e liga dinin prej tyre. Dhe disa nga yshtësit, shëtitës judenj, por vatën ta therrasin emrin e Zotit Jezus mbi ata që kishin frymrat e liga, duke thënë: "Ju përbetohemi për Jezusin, të cilin predikon Pali." Ata që bënin këtë ishin 7 bitë një farë skevi, kur e prift jude. Por fryma e ligë u përgjigj dhe tha: "Jezusin e njoh dhe e di Palin, por ju cilët jeni?" Atëherë ai njeri, që kishte frymën e ligë, u hodh mbi ta dhe si i mundi, u shtroi një dhunë aq të madhe sa ta ikën nga ajo shtëpi, lakuriqe të plagosur. Por kjo u mor vesh nga të gjithë judenjtë dhe grekët, që banonin në Efes, dhe të gjithë i zuri frika, dhe emri i Zotit Jezus madhërohej. Dhe shumë nga ata që kishin besuar, vinin duke rrëfyer dhe duke treguar veprat e tyre. Por shumë nga ata që ishin marrë me magji, i sollën libra dhe i dogjën përpara të gjithëve. Dhe si llogaritën çmimin e tyre, gjetën se ishin 50.000 copë argjendi. Kështu fjala e Zotit shtoi dhe forcoi fuqishëm. Mbas këtyre ngjarjeve, Pali kishte vendosur në frym të shkojë në Jeruzalem, duke kaluar nëpër Maqedoni dhe nëpër Akai, dhe thoshte: "Mbasi të kem qenë atje, më duhet të shoh edhe Romën." Atëherë dërgoi në Maqedoni dy nga ata që i shërbenin, Timoteon dhe Erastin, dhe vetëm ndenjë dhe cakon në Azi. Dhe në ato kohë bën një trazier jo e vogël lidhur me udhën, sepse një farë njeriu me emër Dimitër, argjendar, i cili bënte tempujt të Dianës në argjend, u sillte artizanëve jo pak fitim. Ai mlodhi këta bashkë me punëtorët, që kishin një veprimtari të përafërt, dhe tha: "O burra, ju e dini se mishinia jon vjen nga kjo veprimtari. Dhe ju shihni dhe dëgjoni se ky Pali u ka mbushur mendjen dhe ktheu një numër të madh njerëzish, jo vetëm në Efes, por gati në Barazin, duke thënë se nuk janë Perëndia ata që janë bërë me duar. Dhe jo vetëm që është rreziku për ne që kjo mishteria jon të hidhet poshtë, por që edhe tempulli perëndeshës së madhe Artemisa të mos vlerësohet më pak, dhe që të hiqet madhështia saj që gjithë Azia, madje gjithë bota, e nderon." Ata, kur i dëgjuan këto gjëra, u mbushën me zemërim dhe bërtitën, duke thënë: "E madhe është Artemisa e Efesianëve." Dhe gjithë qyteti u mbush me rrëmuj. Dhe si i morën me forcë Gajin dhe Aristarkun, Maqedonas, bashkëllëtar të Palit, u sulën të gjithë me një mendje të vetme në teatr. Dhe Pali donte të dinte ndër popull, por dishepujt nuk e ninin. Edhe disa nga zjarkët, që ishin miqtë të tij, dërguan tek ai dhe i lutën të mos dilte në teatr. Por disa bërtisin një gjë, të tjerë një tjetër, sepse mbledhja ishte trazuar dhe më të shumtët nuk dinin pse ishin mbledhur. Atëherë nga turma nxorën Aleksandrin, të cilin e shtynin një dent. Dhe Aleksandri, si bëri shenjë me dorë, donte të mbante një fjalë mbrojtjeje para popullit. Por kur e morën vesh se ishte jude, të gjithë me një zë filluan të bërtasin për rreth 2 orë. E madhe është Artemisa e Efesianëve. Kancelari i qytetit, pasi qetësoi turmën, tha: "O Efesian, cili është vallë ai njeriu që nuk e di se qyteti i Efesianëve është mbrojtës i tempullit të perëndeshës së madhe Diana dhe imazhit të saj që ra nga Jupiteri?" Duke qenë pra se këto janë të pakundështueshme, ju duhet të qetësoheni dhe të mos bëni asgjë të nxituar. Sepse i prut këta njerëz që nuk janë as hajdu të tempujsh as blasfemues të perëndeshës suaj. Pra, nëse Dimitri dhe mjeshtrit që janë me të kanë diçka kundër dikujt, gjykatat janë hapur dhe prokonsul ka. Le të padisin njëri tjetrin. Dhe nëse keni ndonjë kërkesë tjetër për të bërë, të zgjidhet në kuvend sipas ligjit. Sepse ne jemi në rrezik të akuzohemi për kryengritjen e sotme, sepse nuk ka asnjë arsye me të cilën të përligjet ky grumbullim. Dhe si tha këto, e shpërndau mbledhjen. Veprat e apostujve, kapitulli 20. Por mbasi pushoi trazira, Pali duke thirrur dishepujt pranë,
i përshëndeti dhe u nis për të udhëtuar në Maqedoni. Dhe si përshkoi ato krajina dhe duke inkurajuar me shumë fjalë, erdhi në Greqi. Dhe mbasi kaloi atje 3 muaj, duke qenë se Judent kishin kurdisur një komplot kundër tij kur përgatitej të lundronte për në Siri, vendosi të kthehet nëpër Maqedoni. Dhe deri në Azi e përcollën Sopatri nga Berea, por nga Thesalonikasit, Aristarku dhe Sekundi, dhe Gaj nga Derba dhe Timoteo, por nga Azia, Tikiku e Trofimi. Këta ishin nisur para nesh dhe rrinin për ne në Troas. Kurse ne u nisëm nga Filipi, pas ditëve të ndormeve dhe për 5 ditë i arritëm në Troas, ku qëndruam 7 ditë. Por ditën e parë të javës, kur ishin mbledhur dishepujt për të thyer bukën, Pali, i cili duhet të nisej të nesërme, bisedonte me ta dhe zgjaste fjalën deri në mesnatë. Dhe në sallën e sipërme, ku ishin mbledhur, kishte shumë llamba. Por një far djaloshi, me emër Eutik, që ishte ulur në parvazin e dritares, e mori një gjumë i rëndë, ndërsa Pali e çoi fjalën gjatë. Dhe si e zuri gjumi, ran nga kati i tretë poshtë dhe ngritën të vdekur. Por Pali, si zbriti, rambi të, e përqafoi dhe tha: "Mos u shqetësoni, se shpirti i tij është në të." Atëherë u ngjit përsëri, theu bukë dhe hëngri. Dhe pasi foli gjatë deri në të vdir, u nis. Por e prum djalin të gjallë dhe u ngushëlluan jo pak. Kurse ne, që kishim ikur tashmë në anije, lundruam për në Asos, ku donim të merrnim Palin, sepse kështu kishte caktuar, pasi donte vetë të shkonte më këmbë. Kur na arriti në Asos, e morëm dhe arritëm në Mitilin, dhe lundruam prej andej dhe të nesërmen arritëm përballë Hiosit. Një ditë më pas arritëm në Samo dhe qëndruam në Trogili, arritëm të nesërmen në Milet. Sepse Pali kishte vendosur të anashkalonte Efesin, që të mos humbiste kohë në Azi, sepse nxitonte që të ndodhej, po të ishte e mundur, në Jeruzalem, ditën e rrëshajeve. Por nga Mileti dërgoi në Efes që të thërriste pleqtë kishës, dhe kur ata erdhën tek ai, u tha atyre: "Ju e dini që nga dita e parë që hyra në Azi, se si kam qenë te ju gjithkohën, duke shërbyer Zotit me gjithë porulësi e me shumë lot e me prova që më bën gati në zi të judejve. Si unë nuk u tërhoqa për të mos ju treguar ato që ishin të dobishme, por ju a shpalla juve dhe ju a mësova botërisht dhe në për shtëpi, duke u dëshmuar judejve dhe grekëve pendimin te Perëndia dhe besimin në Zotin ton, Jezu Krisht. Dhe ja, tani, i lidhur në frym, po shkoj në Jeruzalem, pa ditur se çdo të më ndodh atje, përveç se që fryma e shenjtë dëshmon për mua në çdo qytet, duke thënë se më presin pranga dhe mundime. Por unë nuk dua t'ja di fare, dhe as jetën time nuk e çmoj aq, sa ta kryej me gëzim vrapimin tim dhe shërbesën që mora nga Zoti Jezus, të dëshmoj plotësisht ungjillin e hirit të Perëndis. Dhe ja, tani e di se të gjithë ju, në mes të të cilëve kalova duke predikuar mbretërinë e Perëndis, nuk do të shihni më fytyrën time. Prandaj sot po ju jap dëshminë se unë jam i pasur nga gjaku i të gjithëve, sepse nuk u tërhoqa për të mos ju treguar gjithë këshillën e Perëndis. Keni kujdes, pra, për veten tuaj dhe për gjithë tufën, me të cilën fryma e shenjtë ju ka vënë juve mbi qyres të kullodhni kishën e Perëndis, të cilën ai e ka fituar me gjakun e vet. Sepse unë e di se pas largimit tim do të hyjnë midis jush kuqe gabiçar, që nuk do ta kursejnë tufën, edhe vetëm midis jush do të ngrihen burra që do të flasin gjëra të çuditura, që do të tërheqin pas vetes dishepujt. Prandaj rrini zgjuar dhe mbani mend se 3 vjet me radhë, natë e ditë, nuk pushova kurse para lajmëruar i secilin me lot. Dhe tani, o vëllezër, unë po ju lutem Perëndia dhe të fjala hirit të tij, që është në gjendje t'ju ndërtoj dhe t'ju jap trashëgimin në mes të gjithë të shenjtëruarve. Unë nuk dëshirova as agjent, as ar, as rroba të ndonjërit. Dhe ju vetë dini se këto duar kanë shërbyer për nevojat e mia dhe për ata që ishin bashkë me mua. Dhe në çdo gjë ju kam treguar se, duke munduar në këtë mënyrë, duhet të ndihmojnë të semurët dhe të kujtojnë fjalët e Zotit Jezus, i cili tha: "Më lumë është të japësh se sa të marrësh." Dhe, si kishtë thënë këto, u ullë mbi gjunjë dhe u lutë me ata të gjithë. Atëherë të gjithë qanë me të madhe, e rroknin Palin për qafe dhe e puthnin, të rënduar si dëmos për fjalin që kishtë thënë, se nuk du të shinin më fytyrën e ti, pasaj e përcollën në anije. Veprat e Apostujve, kapitulli 21. Dhe ndodhi që mbasi u ndam nga ata, lundruan dhe, duke shkuar drejt, arritëm në Kos, ditën tjetër në Rodos dhe që andej në Patara. Edhe si gjetëm një anije që shkonte për Feniki, hipëm dhe lundruam. Dhe kur pam nga larg Shqipron dhe lam në të majt, lundruam për në Siri dhe erdhëm në Tiro, sepse atje anija kishte për të shkarkuar ndarkesën. Dhe si gjetëm dishepujt, qëndruam atje 7 ditë. Nëpërmjet frymës, ata i thoshin Palit të mos ngjitej në Jeruzalem. Kur i plotësuam ato ditë, nisëm dhe shkuam. Dhe na përcollën të gjithë, me grajë me fëmijë, deri jashtë qytetit. Dhe si ulëm në gjunjë në breg, u lutëm. Dhe si përshëndetëm njëri tjetrin, hipëm në anije, kurse ata u kthyen në shtëpitë e veta. Kur mbaruam lundrimin, nga Tiro erdhëm në Ptolemaid, dhe si përshëndetëm vëllezrit, ndenjëm një ditë me ta. Të nesërme në nisëm, ne që ishim me Palin, erdhëm në Cezare, hym në shtëpinë e Filip ungjëlltarit, që ishte një nga të shtatët dhe qëndruam tek ai. Por ai kishte 4 bija vjogjëresha që profetizonin,
dhe pasi që ndruam atje një dit, zbriti nga Judea një far profeti me emër Agabo. Dhe si erdhi te ne, mori brezin e palit, lidhi duart dhe këmbët e veta dhe tha, këtë thot flyma e shenjtë. Kështu do ta lidhin Judenë në Jeruzalem burrin, të cilit i përket ky brez dhe do ta dorëzojnë në duart e këmbëve. Kur i dëgjuan këto gjëra, i lutëm ne dhe vendasi që të mos ngjiten në Jeruzalem. Por Pali u përgjigj, ç'po bëni, duke qarë e duke më coptuar zemrën, sepse unë jam gati jo vetëm të lidhem, por edhe të vdes në Jeruzalem për emrin e Zotit Jezus. Dhe me që nuk i mbushe mendja, pushuam duke thënë, u bëftë vullneti Zotit, dhe pas atyre ditëve, dëm gati plaç ka do ngjitëm në Jeruzalem. Dhe me ne erdhen edhe disa dishepën nga Cezarea dhe Prun, me ta, një farë Nasoni, Qipriot, një dishepulli vjetër, tek i cili do të bujtnim. Dhe kur erdhëm në Jeruzalem, vëllezrit na pritën me gëzim. Por të nesër me Pali hyri me ne, te Jakobi dhe erdhën të gjithë peshqit. Dhe si përshëndeti, Pali u tregoi atyre, një për një, të gjitha sa bëri Zoti ndër kombet me anë të shërbesës së tij. Dhe ata, kur dëgjuan këtë, e lëvduan Zotin dhe i than Palit: "Vëlla, ti po shesa mira judenj janë që kanë besuar, dhe të gjithë janë të zellshëm për ligjin. Tani ata morën vesh për ty se ti mëson të gjithë judenjt që jetojnë midis kombeve, të shkëputen nga Mojsiu, duke thënë që të mos i rrethpresin djemt dhe të mos ecin sipas zakoneve. Ç'është kjo? Pra, duhet patjetër të mbledhet populli, sepse do ta marrin vesh që ke ardhur. Bëj pra këtë që të themi. Ndër ne janë katër burra që kanë bërë një promtin solemn. Merri dhe pastroi me ta dhe paguaj për ta që të ruajnë kokën. Kështu të gjithë ta dinë se janë gjë ato që kanë dëgjuar për ty. Por se edhe ti ecën duke zbatuar ligjin. Dhe sa për kombet që kanë besuar, ne u kemi shkruar atyre. Mbasi vendosim që ata nuk kanë të respektojnë lidhur me këtë, por të ruhen nga flijuara idhujve, nga gjaku, nga mbytura dhe nga kurvëria. Atëherë Pali mori me vete burrat dhe të nesërmen, pasi u pastrua bashkë me ta, hyri në tempull dhe deklaroi plotësimin e ditëve të pastrimit, derisa do të paraqitej oferta për secilin nga ata. Por kur po mbusheshin 7 ditët, Judenti Aziz, duke parë në tempull, e nxitën turmën dhe vënë duart mbi të, duke bërtitur: "O burra izraelit, ndihmoni. Ky është ai njeriu që mëson të gjithëve dhe kudo kundër popullit të ligjit dhe kundër këtij vendi. Madje solli edhe grek në tempull dhe ka ndotur këtë vend të shenjtë. Sepse ata kishin parë më përpara trofimin nga Efesi bashkë me palin në qytet dhe mendonin se ai e kishte sjellë në tempull. Dhe gjithë qyteti zgjente dhe u mbrojt populli. Dhe si e kapën palin, e nxorën jashtë tempullit dhe dyert u mbyllën me një herë. Dhe ndërsa kërkonin ta vrisnin, i shkoi lajmi kryeministit të kohortës se gjithë Jeruzalemi ishte turbulluar. Ai mori me njëherë ushtar dhe kryeqindës dhe u sul kundër tyre. Dhe këta, kur pan kryeministin dhe ushtarët, u shuan se rrahuri palin. Atëherë kryeministi u afrua, e zuri dhe urdhëroi që ta lidhin me dy zinxhir dhe pyeti cili ishte dhe ç'kishte bër. Në turmë disa bërtisin një gjë, të tjerë një tjetër. Dhe mbasi nuk mund të merrte vesh të vërtetën për trazirën, urdhëroi ta sillnin në fortesë. Dhe kur arriti te shkallaret, ndodhi që për shkak të dhunës së turmës, duhet të barte nga ushtarët, sepse masa e popullit vinte pas duke bërtitur: "Hiqe." Dhe kur Pali do të hynte në fortesë, i tha kryeministit: "A më lejohet të të them diçka?" Por ai tha: "A di greqisht?" "Mos jem valla e Egjiptasi, që disa ditë më parë ngriti krye dhe nxori në shëtetir 4000 gjakësor?" Dhe Pali tha: "Un jam një burr jude nga Tarsi, qytetari një qyteti të Kilikis, që s'është i padëgjuar. Dhe të lutem, më lejo ti flas popullit." Dhe pasi e lejoi, Pali, duke qëndruar mbi shkallaret, i bëri shenjë me dorë popullit. Dhe si u bë heshtje e madhe, i foli në gjuhën hebraike, duke thënë: Veprat e Apostujve, kapitulli 22. Burra, vëllezër dhe etër, dëgjoni tani mbrojtjen time para jush. Por kur dëgjuan se u flis atyre në gjuhën hebraike, heshtën edhe më shumë. Dhe ai tha: "Unë jam një njeri jude, lindur në Tarsë të Kilikis dhe rritur në këtë qytet të këmbëve të Gamalielit, edukuar me përpikmërinë e ligjit të etërve tan, plot me zell për Perëndin, sikurse jeni ju të gjithë sot. Unë kam përndjekur këtë udhë deri në vdekje, duke lidhur dhe duke dorëzuar në burg burra dhe gra. Sikurse jeni dëshmi për mua kryeprifti dhe gjithë pleqësia, prej të cilëve mora dhe letra për vëllezërit dhe shkova në Damask, për të sjellë të lidhur në Jeruzalem ata që ishin atje, që të ndëshkoheshin. Dhe më ndodhi që, kur isha duke udhëtuar dhe po i afrohesha Damaskut, rreth mesit të ditës, pa pritmas një dritë e madhe nga qielli vetëtiu rreth meje. Dhe unë shpërdhej dhe dëgjova një zë që po më thoshte: Saul, Saul, pse më përndjek?" Dhe unë përgjigja: "Kush je ti, o Zot?" Edhe ai më tha: "Unë jam Jezus Nazarenasi, të cilin ti e përndjek." Edhe ata që ishin në mua e pan dritën dhe u trembën, por nuk dëgjuan zërin e atij që më fliste. Dhe unë thash: "O Zot, çfarë të bëj?" Zoti më tha: "Çao dhe shko në Damask, dhe atje do të thuhet çfarë të është urdhëruar të bësh." Dhe mbas unë shija për shkak të shkëlqimit të asaj drite, hyra në Damask duke më marrë për dorë ata që ishin në mua. Dhe një farë Anania, njëri i devotshëm sipas ligjit, për të cilin jepnin dëshmi të gjithë judenjt që banonin aty, erdhi tek unë dhe duke qëndruar pranë meje tha:
Saul, vëlla, shiko përsëri. Dhe në atë çast në hapa sut dhe pash atë. Edhe tha, Perëndia i tërvetan të cakë dhe të njosh vullnetin e ti. Ta shosh të drejtin dhe të dëgjosh zën nga goja e ti. Sepse ti do të jesh dëshmitar para të gjithë njerëzve për ato që ke parë dhe ke dëgjuar. Dhe tani të shpreh. Shoh dhe pagzo dhe lau nga mëkatet e tua duke thirrur emrin e Zotit. Dhe ndodhi që, kur ktheva në Jeruzalem dhe isha duke u lutur në tempull, më bën një ekstaz. Dhe pas ato që më thoshte, nxito dhe dil shpejt nga Jeruzalemi, sepse ata nuk do ta pranojnë dëshminë tënde për mua. Dhe unë thash, o Zot, ata e dinë se unë isha ai që i burgosja dhe rria andej këtej në sinagoga ata që besonin aty. Kur u der gjaku i Stefanit, dëshmori tënd, edhe unë isha i pranishëm, e miratoja vrasjen e tij dhe ruaja rrobat e atyre që e vrisnin. Dhe më tha, shko, sepse unë do të të dërgoj larg midis kombeve. Ata e dëgjuan deri në këtë fjalë, pastaj ngritën zërin duke thënë, hiqe nga toka një njeri të tillë, sepse nuk është i denjë të rroj. Dhe duke qenë se ata bërtisnin, duke flakur rrobat e duke ngritur pluri në erë, kryeminist urdhëroi ta sillnin palin në fortesë, duke urdhëruar që ta marrin në pyetje duke rrahur me kamzhik, që të merrej vesh për çfarë sy ata bërtisnin kështu kundër tij. Dhe si eshtrim, të lidhur me rripa, pali tha kryeqindësit që ishte aty, a është e lishme për ju të rrinin me kamzhik një qytetar romak ende të padënuar? Kur e dëgjoi, kryeqindësi shkoi e i tregoi kryeminist duke thënë: "Shikoj ç'e duhet bër, sepse ky njeri është një qytetar romak." Atë kryeminist shkoi te pali dhe pyeti: "Më thuaj, a je qytetar romak?" Ai tha: "Po." Kryeminist u përgjigj: "Unë kam fituar këtë qytetari me një shumë të madhe." Edhe pali tha: "Kurse unë e kam qysh për lindjes." Menjëherë ata që do ta merrin në pyetje u larguan prej tij. Por edhe kryeminist, kur mori vesh se ai ishte qytetar romak, pati frikë që kishte lidhur. Të nesërmen, duke dashur të marrë vesh me siguri përse ishte akuzuar nga judenjt, e zgjidhën nga pranga dhe urdhëroi për priftërinë të gjithë sinedrit të vinin. Pastaj, si e sollën poshtë palin e nxori përpara tyre.